Janë djegë dritarët kanë ra, djali, lurët, djekë, barki, djekë. Fejzia Abdyl Mejitit i ambrar në masakrën e Tusuzit 4 antarë të familjes, buri me 2 djemë dhe kunati. Ajo të djelën ka pritur në shtëpinë e saj të afër miqëve zyrtar të institucioneve të ndryshme, të cilët morën pjesë në aktivitetin përkujtimor në 20 vjetorin e masakrës të Tusuzit, ku vran e masakruan 27 civil të pafajshëm. Zonja Abdyl Mejiti gjen forcën për të rezistuar mërzis për mungesën e familjarve të saj të shtrejt, të cilët nuk i shpëtuan gjelatëve sërp 20 vjetë më parë. Ajo ende i ka të fresta kujtimet në ditën e tmerit të 26 majt vitit 1999. Një mujtë dhe ideali o kanë, rova ka qejë. Ma kërësh ishtë do pësue, bukë bëllesin që në prejnë. Jo këshin dhanë ka një letër, luin e klirë. Jo, valahe, ato letrat ja vërviten, ja morën parët, titi për shtetën që të përzidi, i lamë në qitën për shpis, edhe i kanë vratë gjithë natë në këtu, edhe shpinë e kanë kalë, edhe kërinë e kanë kalë, për më thirin me shku në spital i kanë harru me i pahë. Kur shkova, lënë vratë për dhe djegët, janë djegë dritarët kanë ra, djali, lurët, djekë, barki, djekë pantollat, e o djekë dhe barkë i kretë. Për vizit kësaj familje i kishte shkuar në konakeve lideri lëvizjes vetëvendosje Albin Kurti, i cili ngushëlloi zonjën Abdyl Mejiti, duke i thënë se gjaku i të rënve dhe të vrarve nuk do të shlyhet dhe emrat e tyre kur nuk do të harrohen. Tyre nuk hu kur e emri tyre nuk harrohet. Pra, ata e mësët pjesë e historisë poplet tonë që ka më mësu gjithmonë në përshkollat tonë. Se sa i mall ka qenë kjo çmimi i lirisë, se sa shtrajt është pagu. Po, ata e kanë të garantum lavdin, e na e kena nderimin obligim, dhe është mësët me rastin e 20 vjetorit, me ardhme ndopak dhembjen e piklimin, se ne nuk mund të kthejmë kohën mrapa, por ne mund të bëjmë matë mirë kohën për pare. E kemi shumë obligim nëj gjithë juve që i keni dhonë më dashën të juve. Po, lavdi gjithë atyre e duhet të mbahënit fort. E di që pa u mërzit nuk keni qare, po edhe tu mërzit njeri ju nuk më nërëshën me gjithë. E duhet me gjithë forësën me përbahën. Eve deputeti nga Nisma Socialdemokrate, Zafir Berisha, tha se krenaria duhet të mposhtë mërzin për kundër humbjes e mave që pësoj kjo familje në luftën që sollej çlirimin e Kosovës. Ju e dini ose ata që kanë qenë pak në vizje që na kemi vepru në këtë lagje, në fund fundit ata nuk kanë shku as për mezh, as për çështje private, për të lashet veta, po kanë shku për çështje të Kosovës. Kësaj familje i janë vrarë 4 antarë të saj, por ajo jeton në kushte të rënda, pa mbështetje të mjaftueshme nga shteti. Zonja Abdyl Mejiti ka një kërkesë të vetme në adresë të institucioneve. Një djallë pa punë e kam, me më në muë me shtinë punë qa djallin. Shumë që vatë. Ndryshe, dje në memorialin e martirve në Tusuz është mbajtu një manifestim për kujtimor në nderim të të vrarve dhe të masakruarve të kësaj lagje nga dora armikut gjakatarë.